Mënyra më shumë ndërruar po transmetohet drejt për drejt nga Rijeka, ju nxjerron bujari të festën e magjove, shëngjeshin dhe shumë mirë përfitojnë dhe u knaqen. Te pohet kesh, mi janë të shu në regull me dis Rijekës në lagjen të Helen dhe unë të është përshkoj për shpia dhe se qatë ke përshkoj shihëm në vitë të tjera në tëra, në tëra vite, jo. Ale mirë janë të mojtë, mirë këtë regull, ale ma ma gjokë.